Përshëndetje! Hello, hello! E nisim këtë video shumë të lumtura, sepse sot duam t'ju falenderojmë për 80.000 ndjekës. Thank you very much. Thank you very much. Dhe çfarë do të bëjmë ne, siç e do tradita? Do të Do bëjmë blejmë videon, do blejmë gjëra, por videon me 80 sekonda. Se ku do shkojmë, unë nuk e di. Ke ndonjë ide ti, motra? Të shkojmë ai butiku aty që ka marrë gjëra të reja koleksionin e verës. Jo, nuk mundemi të shkojmë në butik se i bie që për 80 sekonda ti të më nxjerrësh mua. Kështu që më mirë shkojmë diku ku kushton edhe më pak, edhe marrim dhe shumë gjëra. Atje. Jo. Ikim. Tani jemi në ashensor, motra, merre karrocën. Bëj gati telefonin, ta vëm tek 80 sekondat. Edhe gati. Duhet të jesh ti më i lumtur se unë, se ti do i marrësh gjërat sot. Jo, unë jam në ankth se do të nxitoj shumë shpejt për të kapur shumë gjëra. Okej. Hajde, motra. Filloj? Filloj? Jo, nuk ka filluar. Prit, prit, prit. Qetësou, prit. Ha, motra. Tani. Kemi 1 minutë e 20 sekonda, do të thotë 80 sekonda. Prit ta bëj start. Një, Ha, 2, filloj. prit. 3. Ka nisur. Kur të bëhet kjo 0, Po më duhet shpejt, çfarë shpejt, shpejt. 1 minutë e 15 sekonda, shpejt. O, motra, shumë rëndë, çfarë more kështu? Nisi me elektroshtëpiake? Ha, po çfarë ka për djalin? O, po ku e di ti që janë për djalin? I more ti, e? Ai mora unë. O, motra, motra. Ej, se kam O, nuk e ko të shikosh masat, motra, hajde. Se ka masa ime. Ikë. Nuk kam kohë. Tash se mos më mbyllet kjo, sa ka vajtur? E 50 sekonda. Shpejt, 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 shpejt. Lere karotën se të pengon, lere karotën, lere karotën. Çfarë të marr? Unë do të ta lë, bro. Shpejt, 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 e 36. Të marr një super të vejta. Shpejt, shpejt, shpejt. Po të shumë marr. E 30 sekonda. Unë ndërkohë e tregoj se mbyllet telefoni. Çfarë more? Po do të le. O, jo, të pas spitali tash tani. Shpejt, shpejt, shpejt. E 20 sekonda. Ha, çfarë do marrësh? Po të marr një vizitë. Ha se ti iku, mere. Ja, sa se na tam do përzym. Çfarë, shpejt, shpejt, shpejt. E 9 sekonda. Shpejt, me ndaj që tjetër, shpejt. Të ra celular sa. E, der ti marrësh ti. Stop, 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 stop. Zero. E. Ha, me motra u lodhe, dale? Busha motra, busha. Po, u lodhe, a? Të kisha marrë Nëse, sa se laca më gjithsesi, shumë. je veshur shumë bukur. Thank you. Ua, motra. Sa mendon që do shkojnë këto? Se di motrë, s'më intereson fare kjo pjesë mua. Tu mbyll ashensor. Mua më intereson që unë mora ca gjëra që më Po si s'more ndonjë çadër kështu? Po ja s'arrita do, s'më doli koha. Okej, të shohim sa do kushtojnë. Mos kushtojnë 80.000 lekë. Shumë duhet mua. Me që janë 80 sekonda. Kur të bëjmë 100 k, do më japësh motrës 100.000 euro. Ah, motra, e di atë 100.000 euro këngën. vogla. Unë në jetë i pasur se jam vërtet, po në ëndra e shoh veten bret. Kështu që ëndro se është falas. Nëse, me qëra fjala, oh, po e me s'kemi shtypur ashensorin. E shiko, Se kjo është as në ëndra nuk ëndrojmë dot, as me sy hapur. Motra, unë do sa të bëjmë makinën që kam qef, bëjmë xhiro e pastaj ti kthej prapë motra lekën. Okej, ideja është që Mirë. për 100k duhet të shkojmë, kështu që na bëni subscribe dhe të shohim çfarë kemi menduar për 100.000 ndjekës. Tani motër, të shohim çfarë morën, çfarë kemi patronosur. Okej, nisim me këtë. Ose në çfarë kemi ndritur. Ha, nisim me atë. Okej, në fund do t'ju themi dhe sa kushtuan, apo s'do e tregojmë, ta gjejnë Se vetë di ndjekës. ti e di Ose atë, po do ta mua- bëjmë kështu. Në fund shikoni çfarë kemi blerë dhe në fund ju do gjeni çmimin. Kush e gjen se sa kanë kushtuar do ta përshëndes në videon e radhës. Mua këtë që mora, se di. Ha. A do më punë apo jo, po që ja kjo më duhet për shembull, kjo petali. Okej, dhe po si ju në punë anë që do marr unë. Jo, se kjo më duhet mua, se Okej, unë e kemi përdor për letrat gjithë atë. petal që Është janë cilësore super kjo. rezistente dhe janë super cilësore. Unë i marr gjithmonë këto të petalit, kështu që merrni dhe ju nëse doni. Ku, e kapa një kuti që ishte kjo tost ishte? Shikoni, ka marr tost. Pa Do me i thënë, gjetëm. kjo donte të shpenzonte edhe lek sot, e kuptoni ju? Moj, po të shef me korrent, shis me korrent do merr një. Ah, ndonjë Jo, Daiso, shes Daiso. Ja, doja edhe nga ato, po s'kishte numër për mua nga ato Çfarë? shkosh. Aha, kështu. Me numra. Të bukura. E kuptoni ju se e pat në Ngjyra e video. bukur, do me thënë. Ja mora kështu letra për fytyrën. Ah, që këto i përdorin kam në shumë qejf mëngjes. dhe unë se Po, janë shumë të buta Do m'japësh këto. një? Jo, unë i Po marr ke për marrë vete. dy. Po jo me unë i marr për vete, ha, të jep një? Thojni të m'jap një. Okej, ja, këta fitova unë nga videoja, nga 80.000 ndjekësit. Mora një kështu se e vem ata në dhoma. Mora edhe këto Unisoft, më lezo unisex. Letra unisex, pagjini. Mora këto se më duhet kur marr bukë për në punë edhe i marr me vete ndonjë kështu. Më si duart atje. Po shko sa ashtu më lexua. Tamam, vjen si kur janë kështu. Mora letra të lagura që i kam Letra bebesh, a? shumë të nevojshme, po letra bebe se janë Po, shumë dhe unë mbaj delikate këto. gjithmonë kështu. Jo vetëm për Rein, po mbaj edhe për vete letra të lagura. Unë përdor, unë shi duar, shi, edhe çizmet me këto shi. Jam shumë kurioze se ti i ke aq special se di çfarë ke marrë. Ah, qiri, sa të Sa bukur. të bukur janë këto. Bien erë këta? Nuk, nëse se bien erë këta. T'jap pak? Si, po janë time ato. Po jo me jam kurioze. Po mirë, ti se mos më i prishish tani, prit, i hap Pa, me vetë. motra pak. Motra po i hap unë, Jo, pse nuk t'jap? vjen asnjë lloj ere. Po, Më vjen thash keq që që ta prisha këtë Jo, po paketimin. unë nuk më pëlqen të kenë shumë erë qirin, se më zë E, koka. po, e shiko. Edhe pa i mbajtur erë, kjo e dinte që ka marrë Mora pa një erë. palë çorap kam e që i kam qyl. Këto, i mora për djalin. Djalin tim. Për zemrushin tim. Ah, janë që mos rrëshkasi, kështu. Ha, Okej, këto i kam unë do me thënë. Shikoni Ah. sa zemër bardhë, vetëm këto kam marrë për mua. po, I mora vetëm time unë. Kjo ishte ideja. Mora edhe këta që unë e përdor për rrobat e zeza motra, është shumë shumë e mirë. Ndale aromën. Se të con ngjyrën dhe aromën e ka shumë të mirë. Edhe se lapsa nuk e di sa mora sa mbolla, Super aromë kjo për të errëtat. se më duan këto Është se i ky përdor dueli shumë për të kështu. shkruar. Ndërkohë na lini dhe ju ndonjë koment se çfarë përdorni kështu për rrobat e zeza. Në fakt edhe unë duelin dhe nuk e di një tjetër si quhesh ajo. Bingo. Bingo, po, edhe bingo Do të më bëj, pëlqen po. shumë. Po, E mora këtë, dueli unë do të është ta e mirë. Jo, jo, motra, futen çik këtu ku e more, këtu, këtu, motra. Jam mësuar Një vetëm të sekond, një marr. unë. sekond tani, ja se se kjo të më fut fare pas Po ta këto, i the? Do t'i them ndërsa, po futen Po çik dalë dhe këtu. tregoj një këto. Atë mora dhe këto se lapsat për tek zyra. Që një do sepse më janë- japësh mua. Po si ta jap ty? Po të shkruaj unë shënimet Po jo e me unë YouTube-it. mora një tufë edhe më ranë, unë mirë që i mblodha këto. Po mirë, unë s'do shkruaj për shembull planet ditore. Po s'ke se që- lapsa ti tani, unë shkruaj Po shumë. me që për janë ditë. qyl pra. Ja, e po Kush do t'jap këtë? të tregoj çik zemër gjerë sa për video motor, ha ta. Jo me jo. Që ja, të kem Jo tre se ti kur e gjëra. merr nuk e kthejnë, kështu që Ja, këto i kam unë. Do me thënë këto ke zgjedhur. kam Okej, zgjedhur, për unë ti 80 thotë se mos e sekonda, kaq lek sa u shpenzuan, mirë doli janë, kështu që gjeni shumën e lekëve. sa u shpenzuan mama? Po, as ti se ti. Po se di se se shoh mendin çfarë. E, kështu që gjej edhe ti, Jo, sa jo. mendon. E kam fjalën kur vjen puna në lekët, jam çik kështu e tërhequr, s'më intereson. Po, e kam parasysh. Okej, ne duam t'ju falenderojmë dhe njëherë me zemër për 80.000 ndjekës. Jemi shumë të lumtura që kemi ecur kaq shumë, edhe pse unë nuk kam qenë shumë aktive për shkak të gjërave që ju i dini, por unë vazhdoj të jem me atë moton që unë ec ngadalë, por nuk ndaloj. Kështu që pa ndalur ne do shkojmë 100.000 ndjekës. Motra po qesh me mua. Mendova se do të shërbej nga dalë si breshk. Si breshka. Po e si breshka, Po po. edhe- E breshka s'ndalon. Po, jo, ajo nga dalë i pari në destinacion. Edhe ne do arrim në 100k, kështu që do arrim destinacionin apo jo. Patjetër. Edhe besoj se shumë shpejt. Po, dhe unë këtë besoj, kështu që Sepse kemi njerëz që na duan shumë, Po. që edhe ne i duam shumë sigurisht. Dhe i takoj për ditë dhe ndjen shumë, nuk e di. Ndjen më shpreh një Do më thënë si një familje dytë Po, janë. më japin një shumë kënaqësi, domethënë, nga mënyra Po. se si na ndjekin dhe se si më shpreh. Dashuria dhe vlerësimi që Është na shumë e jepni sinqertë. është e sinqertë dhe nuk ka çmim sinqerisht. Ju duam pafund. Shihemi në videon e radhës. Love you. Love you.